Çünkü o aşna şa bira e shtote yamen një temën komplet total. Unë stani. Po vallaj. Po gut. Kur unë na shta para gjys viti, një viti mas ali ja kum fillu me pi birën e parë. Çi kjo është ndoshta e shtatë ose teta, që bizin tajo. E alkool tjetër? Rrall spi. Jam kohë shumë atë skam çep me u kontrollën edhe për vetveten. Kam çep jam më i fortë kur jam vetvetja. Po. Skam kontroll. Edhe jam vllavi i madh, domethënë i sem që ky vllavi i madh më fal, respekt, ama i familjes jam vllavi i madh edhe kum pas shumë për kujdesi edhe responsibility që shtuhet. Përgjithësi. E gjithmonë e kum pas atë esencën që e rini rujt vëllezërit e mi edhe motën tëmë, e gjithmonë u kundesh me pas kontroll, me për ato kur na shtom ka mit, ali shumë më kanë herë dot ali se edhe un jam njëri, ali kanë herë lirut njëri. Po më shkoj është esenca që kur edhe unë nuk pi kështu se nuk më nuk pi. A më nuk kanë prej kontrolës dalë edhe nëse pi alkohol. Vetë ndos, ma. Se nuk e të një. Po, më ka një parësia. Ne. Nuk e hu prej kontrolën deri në atë pikë që nësë me ditë që e më të thonë edhe që e më të bërë.